Ky avion që ullet në Rinas nuk ka ardhur nga Franca, ku shqiptarët kanë shënuar rekord me kërkesat për azil, por nga Spanja. Policia kufitare e Rinas i bën me dije se nëpërmjet një fluturimi me charter, u riadhetsua nga Spanja 26 shqiptar, të cilët kishin shkelur rregullat e qëndrimit në hapësirën Schengen dhe disa prej tyre kishin kërkuar azil. Në mesin e të kthyerve është edhe një shtetas nga Vlora që ishte shpallur në kërkim nga Italia. Personi në fjalë kishte dhënë identitet të re në shtetin spanjoll për arsye se ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar. I kërkuar nga Interpol Roma, ai dyshohet për veprat penale, trafikimin narkotikëve dhe grupi strukturuar kriminal. Policia kufitare e Rinasit në bashkëpunim me Interpol Tiranën bën të mundë arrestimin e tij me qëllim ekstradimin drejt Italisë. Fenomeni azilit ka prekur thellë Shqipërinë. Vendi po përjeton tronditjen e saj të tretë demografike që nga rënia e komunizmit. Shqiptarët kanë formuar komisinë e parë si azil kërkues në Francë. Të mbërritu ligjërisht ata kërkojnë azil politik që sipas autoriteteve franceze nuk kanë shanse për ta fituar.